kuar edhe gjithë Shqipërinë nga bandat e hajdutëve, nga bandat e krimit të organizuar që të veshur me mantel politik dhe për ta kthyer Shqipërinë në normalitet. Dakor, protesta e deri tanishme, protestat tek bashkia, çfarë kanë sjell? Deri tani ne kemi parë skenar të njëjtë zoti Noka, edhe pse ju vazhdimisht, kur them ju koleg tuajt, shprehen se protesta nuk do të ngjajë tjetrës, do të avancojmë në mënyrat që ne i dim dhe i vendosim ne si pas organizimeve që ju keni, por ajo që kemi parë në fakt janë vendosja disa molotovve, tymueseve, dhe më pas njoftohet protesta tjetër dhe ka një shpërndarje. Një sida. Unë më vjen mirë që ju kërkoni që çdo protestë të ketë sukses në momentin. Jo, unë thjesht ju pyes për çështje organizimi, se si do të jetë. Unë mund t'ju them një gjë. Protesta është sensibilizim në radhë të parë. Ka krijuar deri tani? Pa diskutim. Dhe protesta është reagim ndaj padrejtësisë. Qytetarët e Tiranës janë të vjedhur, sepse deri tani i rezultojnë të vjedhur, unë thash i shifër, po tani ka dalë zoti Këlliçi, ka përmendë edhe shifër tjetër, që është nga dosjet që po përpunohen nga Departamenti i Antikorrupsion në Partinë Demokratike. Pra, kalon shifër në Bashkinë e Tiranës 200 milion euro të faktuara të vjedhur. Okay. Pra, 200 milion euro dhe çfarë, ku janë ato para? Prit, ato para, Erjon Veliaj, së bashku me bandën e ti, të drejtorave, i ka të shëndruara palate, në hotele, më falë, i kemi bërë publike edhe me foto palatë. Pra, se imi të protestet tani, flasim pak për protestet dhe kalujem dhe aty. Po pra, parat janë vjedhura dhe këtu ku kanë shkuar. Kanë shkuar hotele, ke hotelin La Brisa në Sarand, në Dërmi, ke hotelin Rapo, aty kanë shkuar parat në Dërmi, ke hotelin në Kavaj, në Qerret, që akoma është duke ndërtuar. Dhe që skapi nuk shkon t'i sekuestroj, sepse skapi me vrapojt i sekuestroj shpinë, ja marë Maltezit, pa pasës i provë, për 24 orë, pas i arrestoj. Ndërsa, jo, janë atje, por nuk ka sekuestro. I lejojnë që të pastrojnë parat, të fshehin, të ndryshojnë, nuk ka asgjë fundi. Ishim tek protestat, ju bëj një pyetje, zotë. Po pra, një drejtësi që se bën, drejtësia do ta bëjnë qytetarët. Ju thoni që protestat krijon sensibilizim, dhe madje kemi folur bashkë për mënyrat e ndryshme protestash, që nga ato që tingullojnë edhe si në thonjzat të dhunshme, me tensionime, por edhe nga ato protesta që duan të arrinë qëllimin deri në fund, dhe më pas të mbyllen. A keni ju mundësin, zoti Noka, t'i mbani njerëzit aty me orë të tëra, apo me ditë të tëra, për para bashkisë në mënyrë që të arrijet vërtet ai sensibilizimi që ju thoni, apo të arrijet qëllimi juaj, e keni ju qytetarin me vete? Ju pyes, sepse kur flasim për protesta, flasim kështu, apo jo? Ne strategjinë e protestës e përpilojmë ne. Po pa tjetër ose jo unë, po them ju, nga vetë ju, dalin këto deklarata që unë po ju pyes tani. Jo, nga unë ka dalë kjo, ne bëjmë strategjinë e protestave dhe ne jemi persistent. Ajo bashki dëshirohet me çdo kusht dhe me çdo çmim. Si, duke shkuar 2 orë në njërë në javë dhe më pas duke... Duke shkuar si të duash, ajo dëshirohet. Bashkia dëshirohet dhe presioni qytetarë do vit duke u rritur. Kjo është e pa diskutushme. Përsa ko bashkia nuk është liruar, ajo bashki nuk gjemë të të prehe. Sepse nuk mund të pranojmë që aji që mendoni qytetarët që është krye bashkjak, doli krye hajdut dhe krye mashtus. Kjo është kategorikë. Sa herë që keni protestuar, Veliaj ka qenë aty? Në pas, nga informacionet që keni? Asjes ka qenë aty, vetëm herë ka ardhur i rrethuar me 1000 forca policore nga mrapa sa bëri një deklaratë dhe iku, por nuk ka rëndësi për ne. Por ne ka rëndësi bashkia është grup strukturuar kriminal. Sepse nuk nga dolem 5D, nga doli ma loku, dhe tjetë i dhe dalim pa fund. Gjithë hajdut, gjithë me gjithë në skemë. Nga del vjedhja ben ma lokut, më e madhe se 5D-ja tani. E kuptonë dhja po jo? Një njeri me duar gjepa ishte, bërë deri para sa vitesh, kërë kam parun në Zalherë, tani nga del miliarder, me palatin mund mes Tiranës. Edhe me kompani me gjitha. Zonë, nuk ka këthim pasë. Drejtësinë do të bëjnë qytetarët. Bashkë me ju, sigurisht. Ne do t'i primë. E vërtet.